Toni nga për emisione televizive, për çka i keni njohë si thuni, çohet publiku n'kam, te filan emision, duartrokitje, i ftuar special filani, tiktoker. Ore, për çka është i ftum special, ore, për çka? Se s'njihet për të dëgjon, veç se ka sharë mjet tjetrit e tjetrit e tjetrit. Për çka i special, o vlla? Je tu promovu ti të shamin e Je tu promovu ti shamin e Krishtit e të Muhametit, o vlla. Po s'do të me lanë, Ue, s'do të me lanë as me hin Shqipëri, më shok. Jo më në presion emisione televizive. Më apa pse bëhet Aroni me krimineli? Jo, o vlla, nuk jam unë kriminel. Jeni ju më kriminelat më, investoni më pasha zotën një të sene. E keni degjeneru popullin, e keni degjeneru të ja fillu të televizionet, të shtetit, të institucionet, e keni degjeneru, e keni ba popullin më pa moral që në botë. Ju doni me transformu popullin shqiptar në prostituta, në pederasta, doni me ba popull ordiner. I na keni vetëm një popull në Europë që ka majtë i fijet Një individ veshet bukur e del e shan ushtrinë çlirimtare, u shan Kosovën, u shan vorret e dëshmorëve, u shan Shqipërinë, u shan Shkodrën e Dukagjinin e Vlorën edhe asi sen hiç. E keni degjeneru popullin tonë. Edhe besom, unë jam shumë budalla, jam i pa shkollë edhe kur s'ën hiç, amo unë kaq budalla kam kuptu se dikush e doni këtë degjenerim në popullin shqiptar. Ka investojnë shumë për me hup moralin, o vlla. O vlla, nuk ka pikë moralit më, o shok. Çka doni me na bani? Doni me ba robota? Doni me na bo pederasta, nuk bona do të edhe këtë brez jo. Pritni, shtyni edhe pak, shtyni brezin tjetër ndoshta po hadrisi. Jo, o vlla, për çka kujton ti se nuk gjithë kjo vrasje ose sa sen të TikToku? Për çka vlla, për i pikë moralit për ore. Rritën fëmija me kangë të Noizit, 100 kile, vras, pres, presh, lesh, lesh, rresht, pjerdhin ta tjetrit e tjetrit, çohet kryeministri i Shqipërisë mrapa fton ata si 100 kile që të në për koncert, në për mitinge. Po jeni të investu vetë më shumë. Tjetër do më bon si aj, si sha. O shok, na lëni, rahat, paktën drejtu mediave, si keni pje, paktën dy, tri klasë shkolle keni, se më pe kuptoj një budalla, si dele shan tonë shqiptarin edhe mu. E kuptoj një budalla. Nuk e kuptoj, po merrem unë me te, do më thonë. Po ty o se ke 100 vetë staf që kanë shkollë, për çka faqen e zezë e fton një të budalla në emision tanë, e mi jep zonë. Për çka promovon, edhe ma thirë të ftum special, ore, idiot. Idiot. Ore dikush do të më reagu, ore, që mo jo më Aroni do bëhet kurban Aroni, pjerdhin ta. Ore dikush do të më reagu, o njeri, e kupton më ça tu bo apo jo, ore? E kuptoni se sa jeni të investu më shok një këtë degjenerim? Si ka mundësi e vëlla? Futin mu me fire, fire. O, shok, unë e kam një numër, një hasëm sot për sot, mos kisha dashtë të dëgjon zotit që me pas për ballë. E nuk e në vlerësoj, nuk është mbretaj. Ama që më fut mu bashkëpunim me ta, idiot, pa jeta shqip, ku njefti mu, vë, atë, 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 kujdin, a informu është pak para se me hap bujën? Ue, halal ta se mirë be budallajt e shqiptarisë, tiktokerat, po merë në disi, po me ty si mu morë, o vlo. O, ma të më shok i fjerë. Jetu na prek moral, o shok, thuj të vërtetën, nuk ka gjo. Po, gjak ftoftin unë e kam. Po, me disa të huj. A shqiptarë që janë ish fare. Që pun ke? S'jam lidhë mu njerëz, keni arrestu njerëz gabu. Që janë lidhë mu, o shok, me tjetrin se se një fare, shok. O e keni hum çdo lloj norme, çdo lloj dinjiteti, çdo lloj moralit, s'ka ma kur fare. Edhe ju publikut, ja u them me tanë zemër, për zotin e madh, ju publikut që shkoni ka ofrënera, e shkoni bash aty ku ju shahen rëp, në masivisht, në shkallë nacionale, shok, me komb, me feje, me figura, me sene, sene, shkoni të i suportu, ju, si është se keni zemrën, ja u bëfë zoti, së në s'nemi e shaj kërken. Veç ja u bon zoti ashtu sikur e keni zemën. Sikur e keni përmenën ashtu ja u bon zoti. Se nuk, nuk, nuk vet zoti me pushk. Jo, jo i thej qafen djalin në aksident, jo i rënë kuren, që shto janë zhëk, po thirrni trunit se ka zot. Ka zot. Këtë ta keni prej meje. Avash, avash. Ka zot. O e mirë se se ha se hekum qafe Aronin të, e hekum Aronin e çojmë burg, ja fusim 20 vjetë, e hekum qafe Aronin. Ore po jeni degeneru o njerëz. O thirrni ore trunit ore. Se s'të fal kush o shok. S'të fal kush. O e s'ta fal njeri o shok, s'ta fal më asnjë, asnjë shqiptar, asnjë, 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 asnjë si ataman. Burg, më rrit në burg, o shok. Pa më plas mua, shok. Pa ma, e këtë do ta ruj për zotën e madh. Në banjë në qofsha, në TikTok në qofsha, në asfalt në qofsha, në lokal në qofsha. Duhet ndroni mentalitet o zotri. Po edhe fjala mërë ti pushtet i dhim, edhe fjala demokraci thënë, liria jote maron ku fillon e jemja, është shke ti të hish mu në moral temin në familje tjetrit e tjetrit e tjetrit. Aty ndalo ti, s'nalove, s'veprove ti për jone. Po do veprojnë dërë dikush, s'do s'do gjojmë të reparobit dërë. Ka një sosi 7 ditë të më shapë.